Të dashur qytetarë dhe qytetare, sot në monologun e mashtrimit të dielës, Edi Rama u ndal gjërësisht në librin Dosja Shqiptare dhe sulmoi me egërsi më të madhe, duke besuar se emrat e studiove dhe arkitektëve që janë përfshin atë libër do t'jenë një mburojë e tij para publikut shqiptar. E vërteta është se ai flet për inkuizicion, për protestën dhe intelektual që kanë shkruar, por në realitet ai libër dëshmon më shumë se çdo gjë tjetër Edi Ramën një sultan të një sultanatit të shekujve më parë në të cilin vendi është tërësisht pronë personale e tij. Ky libër dëshmon dhe njëherë mungesën e plot totale të transparencës, dëshmon përsëri se Edi Rama trajton Shqipërinë si një padrino i vërtet. Përpiqet, rreket, të paraqes emra, studio e të tjerë si mburoj, por në fakt edhe këtu harron se njerëzit kanë memorin e tyre, kulturën e tyre, raportet më të smura me diktatorët, me despotët, në kohra i kanë patur arkitektët. Dhe kjo kështu ka qenë edhe në diktaturën hoxhiste. Ndaj dhe nuk impresionon asgjë me ato emra po me ato studio. Ka dy momente shumë të rëndësishme. Së pari, ato 523 projekte të pakten duhet jenë paguar me miliarda euro për hartimin e tyre. Kush i ka paguar këto projekte? Cili është burimi i parave të këtyre projekteve? Ftoj Eurojustin, ftoj Interpolin, ftoj Europolin të hetojnë thellësisht burimin e pagesave në këto studie. Së dyti, Edi Rama në atë libër ka interesat familjare, ka plaçkitur në kundërshtim me të gjitha ligjet, kanjonin e gjipes dhe ka vendosur aty hotelin e Fildisht, e Qelqt mbi kanjon, përveç saj dhe në troje të tjera. Ndaj dhe reagimi publikut, reagimi protestës ndaj librit ishte një reagim dijitoz, i merituar plotësisht. Në monologun e tij, ai flet për vizitat që ka bërë jashtë e të tjerë, po ajo që tërheq vëmendjen është rilindja e dytë, pasi vodhi 2.3 miliard euro për 61 sheshe të shtruar me rasa guri në mbar Shqipëri, tani thot se do ngre rasat e gurit dhe do fus telat, sepse si bënte dot herën e parë, mbasi duhet të vjedh së paku edhe disa miliarda euro të tjerë. Kjo është edhe njëherë dëshmi flagrante se Edi Rama nuk ngopet kur së vjedhurit shqiptarët.